Fermerët e fshatrave Progre e Mançurisë të Bashkisë së Vollit kanë marrë vendime drastike duke prerë sipërfaqet e tyre me mollë. Stiva me drumolle sheh pothuajse në çdo banesë fermeri, e ndërkohë ka plane të tjera dramatike të tyre duke transportuar drurët me makina bujësore nëpër banesa. Frigoriferi do grumbullovit të tjan vaj. Brisht. Është shteti Stagovic. Dën do të pagojë. Asnjë sejtë. Druja vajti 70.000 lekë. Marim do të ne me pension dru. Ej, prejmë që nga ca për i djekim të shi qartë të bëjmë. Sot shtat ka trajtuar me herët problematikat e fermerve, ku zona e Devollit u prek vitin e kaluar nga breshëri, i cili dëmtoj në mas mollët, të cilat u shitën me 3 lekë të reja për kilogram për lëngje ose ulan në përpem. Dhimi ishte i bret, të ira breshëri edhe këshu që su shitë fare mollë. Për lëngje ikë, me 30 lekë për lëngje. E ti shpjevë në gjithë në shuri. Ma ta e shtrejnët, edhe më shumë u kalbë, jo atë në lumi ishë më pranë, sa t'i shpinë t'i shismi, me 30 leka, unë kanë 12. Fermerët thonë se ndihma konkrete nga qeveria ka munguar, duke falimentuar kurse të rinë t'jen lërguar në emigrim. Për shumë tregëtarit, po janë zori jashtë, a i ta në zjeraj, ku ta shpjera? Ta shi në qytet vetëm pleshti janë, ta gjithë për shatra, se të rinë kanë i kurtera. Kjo ministri bujqësisë si eshte, kjo asë e di ku është maqërish që ose progri. Vetëm në televizor që delë, thot ashtu, kështu, kështu, edhe thot për andë e ferma ta me mirë. Po këte zë nga Devolli. Ti djali pe afine, për neve pleqëtë, të na pleqëronte. E rdi, sefte në parë, kur ishte salju, mori mirë, mirë të djali, shiqin mollët, beshë, shiqe qepa, shiqe patatja, një tyrë kyë edhe e bari, fushë. Po fushë, mollën i hithë të djali kanal, në lumë, shkoni nga lumi, si është mbushur lumi, tashi ta marrin stafetën të rinjtë, do fta ngrejnë Shqiprinë, që ky ishtë katrovitar. Po aq dramatike është situata me mollë të hedhura në kanale Lumein, pasi ato nuk arritën të shiteshin dhe kjo sasi tani më ose është kalbur ose po konsumohet nga kafshët.